Ne tani po vazhdojmë me problemin tjetër i cili është hasur gjatë hulumtimeve tona, dhe faktit se prokuroria dhe gjyqësori nuk po mund të japin një përgjigje të saktë se sa duhet të jetë paga e një prokurori dhe sa ajo e një gjykatësi. Në vitin 2011, drejtësia në Kosovë kishte raportuar se Këshilli Prokurorial i Kosovës kishte vendosur që të rrisë pagat në emër të luftës kundër krimit dhe korrupsionit. Rritja e pagave në atë kohë kishte hasur në kundërshtim nga Këshilli Gjyqësor i Kosovës, dhe pas shumë debateve, vendimi i Këshillit Prokurorial u vendos të anulohej. Drejtësia në Kosovë ka vazhduar ta monitorojë sistemin e pagave të gjykatësve dhe prokurorëve, dhe sërish ka gjetur defekte në përcaktimin e pagave. Siç rezulton nga hulumtimi ynë, pas ristrukturimit të gjykatave dhe prokurorive, prokurorët dhe gjykatësit të nivelit të njëjtë nuk janë duke u paguar njësoj. Sipas listave të pagave që i kemi marrë nga KGK dhe KPK, dallimet janë evidente. Shembull, një gjykatës i gjykatës themelore për krime të rënda në muaj merr 1030 euro pagë bruto, ndërsa prokurori i të njëjtit nivel në prokurorinë e krimeve të rënda paguhet për 138 euro më shumë. Pra, paga e tij është 1168 euro. Kur ne kemi shikuar dy ligjet, atë të prokurorisë së shtetit dhe atë për gjykata, ne nuk kemi parë dallime në normat ligjore, të cilat i përcaktojnë pagat. Për këtë arsye, ne kemi kërkuar shpjegime nga Ministria e Drejtësisë për të kuptuar se pse prokurori i krimeve të rënda e ka rrogën për 138 euro më të lartë se sa gjykatësi. Ministri i Drejtësisë Haredin Kuçi nuk na ka thënë sakt nëse ligji e përcakton që paga duhet të jetë e njëjta. Ai na tha që për këto dallime duhet të marrin përgjigje në Këshillin Prokurorial dhe atë gjyqësor. Përgjigje për këtë çështje na dha Ministria e Financave, e cila na tha se paga e prokurorëve dhe gjykatësve duhet të jenë të njëjta, e jo siç janë tani, me dallim prej 138 eurosh. Në Këshillin Gjyqësor të Kosovës na than se ata e kanë interpretuar ligjin dhe se ligji e përcakton se paga e gjykatësit duhet të jetë ajo çfarë është sot. Në fakt ne kemi pas disa probleme me rastin e reformimit të sistemit gjyqësor, pikërisht sa i përket pagave të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Dhe Këshilli Gjyqësor i Kosovës përmes zyres ligjore edhe ekspertëve profesionist ka bënë një analizë thellë dispozitës nenit 29 sa i përket pagave dhe kompenzimit për gjyqtarë. Dhe në këtë drejtim ne kemi interpretu frymen e ligjit i cili parashë pagën e gjyqtarëve sipas niveli. Domethënë paga e kryetarit të gjykatës supreme që është fillestare që niset i tërë llogaritja e pagave është e paravartë me pagën e kryeministrit. Mënyrë që vazhdon me gjyqtarët e supremes me nivel të ministrave dhe prej këtij niveli fillohet edhe sistemimi i pagave sipas riorganizimi të tri gjykatave që ka ndodhur në fillim vitit 2013. Në fakt, para kësaj date, do me thonë, para reformimit sistemi gjyqësor në vitin 2011, që kem startu me paga të reja, ka qenë dispozitat kalimtare të ligjit, që kam para po pagat nivellit të përgjyqtar të gjykatës të qarqeve, edhe komunale dhe kundravajtjen atë ko. Mirë po, reforma e sistemit gjyqësor ka prek, do me thonë, sistemimin e gjithë gjyqtarëve, risistemimin e tyre në vendet tjera të punës. Mirë po njëjtën kohë ka imponuar edhe për llogaritjen apo po llogaritjen e saktë sipas nenit 29 të pagave të gjyqtarëve. Këtë drejtim ne në frymën e ligjit i kemi bë kompenzimin e pagave, që ju takon, domethënë me përqindje sipas nivelit. Ktu na u ka shtu edhe një çështje tjetër të gjyqtarëve mbi kyçërs. Mirë po njëjtën kohë ka ndodhur edhe ndryshimet mëdhaja sa i përket pozicioneve të gjyqtarëve dhe kryetarëve të gjykatave. Në atë kohë ju e dini se tash i kemi 7 gjykata themelore me 7 kryetarë, mirë po në kaluamën një kohë mos gabofsha rreth 25 gjykata komunale që kanë 25 kryetarë të gjykatave. I kemi pas kryetarë të gjykatave për kundravajtje në atë kohë. Edhe ky sistem, domethënë, në kuptimin e nenit 29 që përmena më herët, nuk ka mujt me funksionuar edhe mu interpretuje se paga e një gjyqtari nuk do zvëglot gjatë mandatit ti. Paga e gjyqtarit me dispozitën e nenit 29, paragrafit 2, e regulon, dhe me thonë paga e gjyqtarit me reformim 3, nërsa faza kalimtare nuk logaritet në dispozitën e paragrafit 2 të nenit 29.
Ke drejtim, unë kam një uri se ka ndodhë diçka tjetër, që në prokurori kam pru një vendim si pas vendimit të këshillit prokurorial, që është kompetencë ekskluzive e tyre, se është i pavarur nga këshillit gjyqësor, edhe ato kemi vrejtë se ka pas disa dalime saj përket nivellit pagave. Mirë po, unë nuk du me komentu vendimin e këshillit prokurorial, unë mendoj se duhet ndoshta le të vlerësojnë edhe ekspertë se kush e ka ma drejt. Kjo çështje i ka ngri disa shqetësime të gjyqtarë pse nuk janë barabartë me nivelin e prokurorëve. Mirë po, ne si këshill gjyqësor nuk kem gjetë analizë tjetër që mundet më bu ndryshe përveç kjo që ekziston tash. A i bjen kjo që këshilli prokurorial ka marrë një vendim në kundërshtim me ligjin për prokurorinë, konkretisht në 1.21? Unë e thash, nuk po du me komentue, nuk jam kompetent edhe me komentue, do me thonë, vendimet e këshillave tjera, mirë po letë meren analistet edhe ata që vlerësojnë dispozitat e ligjit edhe letë dalim në një konstatim në frymën e ligjeve, do me thonë, edhe nenit 21 edhe nenit 29 të ligjit për pagat, nenit 21 regullon pagat e prokurorë. Pra, ju si këshill gjyqësor nuk keni gjetë hapësirë brenda këtij ligji që me bo lëvizjen e njëjtë që kanë bërë këshilli prokurorial? Jo, për shkak se ligji nuk lejon. Unë ta marr një shembull. Unë nuk muj, për shembull, me thonë që kryetarët e gjykatave themelore do të marrin pagën e njëjtë me kryetarët e gjykatës apelit, shembull ta. Nga se ligji nuk thot ashtu. Ligji për shembull thot kryetari i gjykatës themelore do të pranojë një pagë ekuivalente me atë gjyqtarit të gjykatës apelit. Ndërsa, gjyqtarët mbi këqyrë zdegve mundën me marrë deri 95% kryetarit të gjykatës themelore. E gjithë gjyqtarët e gjykatave themelore mundën me marrin jo më pak se 70% pagës kryetarit të gjykatës themelore. Jo më pak se 70, domethënë neve na kalon një mundësi me qëllim të që mos i dëmtojnë gjyqtarët e niveleve të ndryshme. Na e kemi rritat cenzusin e përqindjes të quajnë maksimum kuptimin që mos i dëmtojnë. Ka orë një shpërputhje e madhe mes gjyqtarëve në Departament Krimeve Trona dhe Departament Përgjithshëm ta quaj ashtu. Një dallim shumë i vogël në pagë, mi po ligji kështu na ka imponuar që nuk ke mujt gjyqtarëve në Departament Krimeve Trona, që unë sinqerisht mendoj se meritojnë shumë ma shumë, edhe nuk është pagë që i përgjigjet, mi po ligji nuk na ka liju. Kuptimin e arshëm, na mendojmë që me amandamentimin e kësaj dispozite, duhet me bo një dalim të atëquj, do me thonë, së kuptimin e asaj që dikush duhet mu favorizu me gjuku krimi matrona, mirë po për momentin nuk kemë drejt. Edhe me analizat shtes, edhe me mjetë shtes për këta gjyqtarë, na nuk kemë mujtë me kalu 90% pagës sekretarit gjykatës themelore. Do me thonë, ligjin a ka kufizu në atë kuptim. Nuk është, mendimi jam, nuk është e drejt kjo që po ndodhë kështu, përshkak se po sjell edhe pak knaqësi edhe dallime. Mirë po, sinqerisht prapë ju tham, 3 herë kena bo analiza, edhe nuk kem mujtë në frymën e kësaj dispozite me gjithë formullë tjetër të pagesës se pagave të gjyqtarë. Si që na tha kryesuesi i KGK-s, gjykatësit gjatë interpretimit të ligjit kanë ardhur në konstatimin se paga e gjykatësit duhet të jetë kjo që është tani. Por si pas specit, nuk është të drejtë që të ketë dallime në pagat e gjykatësve dhe prokurorëve, të nivelit të njëjtë. Për këtë, ne kërkuam përgjigje nga ana e prokurorisë së shtetit. Ajo çfarë na është dhënë si përgjigje nga ana e prokurorisë së shtetit, është vendimi i tyre për t'i përcaktuar pagat në këtë formë, duke mos dashur se të dalin para kamerës dhe të sfidohen për këto çfarë i tha kryesuesi i KGK-s Enver Peci. Antari i shoqatës së gjykatësve, Zyti Haziri, thotë se dallimet në pagat e gjykatësve dhe prokurorëve nuk janë të drejta. Zoti Aziru, nuk të e kam para vetit një list, po e shoqë që pagat e prokurorëve janë shumë më të larta se sa ato të gjyqtarëve. Pse? Unë për këtë nuk kam dioni se marrin pagat më të lartë prokurorët se gjyqtarët. Si ka ardhur deri tek unë, nuk kam dioni. Çfarë forme këtë është kompetent Këshilli Prokurorial i Kosovës apo Këshilli Gjyqësor i Kosovës për me dëshifruar këtë. Pra, nuk e dini çu shekam bë ata këtë rritjet pagave? Jo. Ja, ne dimë që me ligjin e ri të organizimit të gjykatave të rregullta pas hyrjes në fuqi vitit 2013 ne kemi pas pagën një ekuivalente me prokurorët, me kryeprokurorët, me prokurorin e shtetit dhe kryetarin e gjykatës supreme, pas
aprovimit ligjit, pas fillimit funksionimit të ligjit me gjykata dhe rregullat, kemi pas këtë ndryshim. Edhe unë si antar i kryesisë të bordit, ne edhe vitin e kaluar, kujtojnë dikur në mars, vitit kaluar, kemi reaguar si shoqat lidhe me këto ndryshime që janë. Në cilat adresa keni reagu? Ne kemi reagu, reagimin tonë shoqata e ka qunë qinë gjysor, e ka qunë të ministri i drejtësisë, kryeministrit dhe presidencës, për shkak se jo vetëm që është dallimi në paga, ne kemi pas edhe shqetësime tona si shoqat duke i përcjell interesat e gjyqtarëve, të cilat ne i shohim për çdo ditë se çfarë mendojnë dhe çka mendojnë gjyqtarët të gjitha niveleve të Kosovës, ku kemi për shembull edhe kemi reaguar që nuk kemi kujdestari, nuk paguam gjyqtarët për kujdestari, kemi reaguar edhe në atë formë tjetër ku kemi njoftuar edhe ministrinë e drejtësisë, këshillin gjyqësor, kemi reaguar edhe mos logaritja edhe për stafin administrativ që punojnë në gjatë orarit, gjatë kujdestarisë, nuk kemi marrë asnjë cent deri më tani për punën e bërë në këtë drejtim. Një herë kemi reaguar edhe për ndryshimet e pagave që janë mes prokurorëve dhe gjyqtarëve në të gjitha nivelet. Shikues të nderuar, siç na thanë zyrtarët e KGK-s, që nga viti 2013 pagat e gjykatësve të disa niveleve janë më të vogla se ato të prokurorëve. KGK pretendon se pagat e gjykatësve janë konform ligjit, duke aluduar në atë se KPK nuk e ka interpretuar drejt ligjin, kur ka vendosur që paga e prokurorit të krimeve të rënda të jetë për 138 euro më e lartë se ajo e gjykatësit. Për ta kuptuar nëse kjo është në rregull, ne kërkuam interpretim nga Ministria e Financave. Ata na thanë se ligji kërkon që paga e prokurorit dhe gjykatësit duhet të jetë e njëjtë, e jo siç kanë vepruar dy këshillat. Zoti Bagjoku, në bazë të ligjit për gjykatat dhe ato për prokurorin e shtetit, pagat e këtyre, pagat e gjyqtarëve dhe prokurorëve duhet të jenë të njëjta kur kemi të bëjmë me një gjyqtar të gjykatës themelore dhe një prokuror të prokurorisë themelore. Pse nuk i kanë pagat e njëjta gjyqtar me prokuror? Fillimisht, kështë dashtë të theksoj se me ligjin për gjykatat dhe ligjin për prokurori është e përcaktuar në mënyrë shumë decidive se krye prokurori i shtetit, gjithsesi kryetari i gjykatës supreme të Kosovës kanë të ardhurat të cilat i ka kryeministri i Republikës së Kosovës dhe gjyqtarët dhe prokurorët e shtetit, gjyqtarët e gjykatës supreme dhe prokurorët e shtetit kanë të ardhurat të cilat i ka një ministër në qeverinë e Republikës së Kosovës. Me ligj është përcaktuar në mënyrë shumë specifike dhe nuk guxon, nuk ishte guxuar për të thënë më precizisht, nuk ishte guxuar të vendosë të ketë mospërputhje në lartësinë e të ardhurave të prokurorëve dhe gjyqtarëve për nivelet e caktuara. Edhe do të ishte nonsens nëse ndodhte diçka e tillë. Neve zyrtarët e Këshillit Gjyqësor të Kosovës na kanë deklaruar se ata i marrin pagat më të ulta se sa prokurorët. Unë nuk mund të flas se Ministria e Financave dhe unë si sekretari i ministrit nuk jemi ata që bëjmë pagesën e pagave të tyre, po flas për përcaktimet ligjore, të cilat janë shumë të qarta dhe të cilat përcaktojnë që si gjyqtarët ashtu prokurorët, varësisht për nivelin në cilin punojnë, duhet të kenë të ardhurat e njëjta. Zoti Bagjoku, Këshilli Gjyqësor i Kosovës ka parashtruar kërkesa Ministrisë së Financës që t'i lejohet që gjyqtarët e krimeve të rënda të paguhen më shumë se sa gjyqtarët e departamentit të përgjithshëm. Ministria e Financave ka për obligim të respektojnë në përpikni ligj dhe asnjë kërkesë e cila nuk bazohet në ligj, nuk mund të aprovohet nga Ministria e Financave. Kjo është çështje që cilën duhet hapur me ndryshime dhe plotësimet eventuale të ligjit me gjykatat dhe prokurorit dhe vetëm në atë mënyrë mund të ketë ndryshime rritje në ndryshime dhe ndryshime në paga në mes të gjyqtarëve dhe prokurorëve të lëmijëve të caktuara, për shumë kontestet administrative, kontestet lëndët penale, krimet e rënda, krimet e këto, çështjet ekonomike, çështjet e kundërvajtjes, ato çështje që duhet të rregullohet me ligj. Ne nuk mund të punojmë ndryshe veç se duke respektuar ne plotni ligjet në fuqinë e Kosovës. Për Ministrinë e Financave, a ka qenë rregull që prokurorët paguhen më shumë se sa gjyqtarët, me që ligji i parashet që duhet paguhen njësoj? Unë nuk duhet me paragjykuar se ajo paguhet se ajo paguhet njësoj, unë po them që ligji obligon me paguhen njësoj. Tash, premieri po kërkon të flasë për diçka që nuk është kompetencë e Ministrisë së Financave. Shikues të nderuar, ne kemi kontaktuar me zyrtarët e Ministrisë së Drejtësisë, e cila është edhe hartuese e ligjit për gjykatat dhe ligjit për prokurorinë e shtetit, për të marrë sqarime
se a janë pagat e prokurorve në përputhje me ligjin. Për zyrtarët e Ministrisë së Drejtësisë nuk kanë pranuar të flasin para kamerës. Zyrtari për informim në këtë ministri Astrid Kolaj, në përgjigjen me shkrim, thot se pagat e prokurorve dhe gjyqtarve janë të rregulluara me nenet 29 të ligjit për gjykata dhe nenin 21 të ligjit për prokurorinë e shtetit. Por nuk na ka treguar se a lejohet me këto ligje të lartësekura që prokurorët të kenë pagat më të larta se gjykatësit. Në bazë të dispozitave të këtyre dy ligjeve, pagat dhe kompenzimet e gjyqtarëve dhe të prokurorëve të niveleve të njëjta janë ekuivalente e në lidhje me detaje tjera, siç përcaktohet në nenet e sipërtheksuara. Sa i përket planifikimit buxhetor të brendshëm, kompetent janë këshillat respektive, Këshilli Gjyqësor i Kosovës për gjyqtar dhe Këshilli Prokurorial për prokuror. Zbatimi i legjislacionit në fjalë bëhet në bazë të këtyre dispozitave. Ministria e Drejtësisë nuk ka asnjë kompetencë sa i përket planifikimit buxhetor. Derisa gjyqësori dhe prokuroria të merren vesh nëse prokurorët dhe gjykatësit do të duhet të kenë pagat e barabarta, gjykatësit dhe prokurorët kanë marrë një lajm jo të mirë. Ata nuk do të jenë pjesë rritjes së fundit të pagave, të cilën e ka premtuar qeveria. Këshilltari i Ministrit të Financave Gëzim Baxhaku thotë se pasi që kryeministri ka hequr dorë nga rritja e pagave, do ishte e kundërligjshme që të rriten pagat e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Me vetë fakti se krye prokurori edhe kryetari i gjykatës supreme janë barazuar me kryeministrin e Kosovës, ndërsa në rastin konkret kryeministri dhe as ministrat nuk kanë pas të drejtën dhe nuk kanë realizuar rritjen e pagave, ajo vlen edhe për kryetarin e gjykatës supreme, për prokurorin e shtetit, vlen edhe për gjyqtarët të gjitha nivelet dhe prokurorët të gjitha nivelet, do të thotë nuk kanë të drejtë sepse ligji është shumë i qartë, përcakton në mënyrë decisive lartësinë e pagave, arsinet e ardhurat, cilat i marrin këto kategori të shërbyzëve publik. Nuk do të ketë rritje të pagave për të Ligji nuk e lejon rritjen e pagave në rastin konkret. Zoti Aziri, a përfshihen gjyqtarët në rritjen e fundit pagave? Është vërtet se të gjyqtarët, sidomos të gjyqtarët e niveleve të ndryshme, sidomos të departamentit krimeve të rënda dhe departamentit të përgjithshëm, pas rritjes paga pas njoftimit me vendim të kryeministrit, gjithsesi të qeverisë Kosovës për rritjen për 25% të pagave, kanë shprehur një shqetësim dhe të gjithë gjyqtarët e departamenteve krimeve të rënda, departamentit të përgjithshëm na kanë njoftuar me shkrim zyrtar, një herë të kanë njoftuar organet më të larta, Këshillin Gjyqësor, besoj, dhe duhet besojmë që ne do të përfshihemi, edhe pse nuk jemi diçka zyrtare, por duhet besoj që edhe ne si gjykatë, gjyqtarë do të përfshihemi në rritjen e pagave, duke u bazuar në atë se në vendimin e qeverisë të Kosovës thuhet se të gjithë zyrtarët publik të cilët janë lidhshmërimi në formë kryeministri nuk do të ketë, përjashtimisht këtë e ka precizuar me vendimin e kryeministrit se është një dallim, për shkak se të gjithë shërbyesit civil që kanë poste politike nuk do të përfshihen në rritjen e pagave, nëse do të përshkojmë pak për interes tonin që thotë se ato mjetet, edhe ata kanë rritje, por ato mjetet të cilat ju i takojnë për nga rritja e 25% janë caktuar me destinim caktuar, do të thotë për fëmijët që apo diu me fëmijët që kanë qenë në që kërkojnë ndihmë mjekësore jashtë Kosovës. Do të thotë ne unë konsiderojmë se do të përfshijemi me këtë. Kemi biseduar edhe me kryesuesin e Këshillit Gjyqësor dhe besojmë që edhe ministri i Drejtësisë edhe Këshilli Gjyqësor janë duke angazhuar në këtë drejtim që ne të përfshijemi në këtë drejtim. Përjashtimisht, në vendimin e qeverisë thotë se edhe disa poste politike, ku i dini që kabineti qeveritar ka edhe poste të cilat lidhen me pagën e kryeministrit, ata besoj që është punë problemi i qeverisë, po këtë ka dashur ta thotë në vendim që nuk përfshihen edhe ato poste, siç janë këshilltarët politik, ministrava apo kryeministrit apo dikush tjetër. Zotja Aziri, shkurt, a përfshihen gjyqtarët apo jo? A keni të prerë këtu? Ne dokument zyrtar nuk kemi, po kam dioni se Ministri i Drejtësisë dhe kryesuesi i Këshillit Gjyqësor, gjithsesi Këshilli Gjyqësor janë duke angazhuar në këtë drejtim dhe besojmë që është pozitiv për rritjen e pagave dhe për gjyqtarët tonë në vend Kosovës. Çka nëse nuk do të ketë ngritje? Unë besoj që nëse nuk do të ketë ngritje, gjyqtarët janë pak revoltuar dhe do të revoltohen edhe kanë të drejtë. Dhe të ta shohë matutje se shatë vazhdojt me procedura, shatë vazhdojt matutje se si të veprovat. Neve na është thonë që na nuk, edhe në hepë përsiti nuk jemë përjashtu, do të shqyqojmë këto ditë shumë shpejt do të kuptojmë se qka ka ndohë, edhe do të informohëm.
se a jem përfshin paga apo jo. Në anën tjetër, ju e dini që qeveria ka mundësi ndoshta edhe me bo përjashtime të tilla, për shkak se ka bo përjashtime edhe për prokurorinë speciale, që me vendim të veçantë ju ka dhënë shtesa. Mirë po, vendimi se vendim për momentin, ajo to që ka e kemë e shkrim, ashtu është e shkru. Shikues të nderuar, ishte kjo e të raporsonte. Unë tani po e lëmë rubrikën Policia dhe aksionin e policisë së Kosovës në konfiskimin e sasive të municionit. Ju mund të na gjeni në drejtësia në kosovë.com dhe nga unë Krasnin Gashi, deri të dielën ardhshme, mos e shkelni ligjin.